Nesse Kuvan, quando bem pudesse, massa de programa de Dalias, que aqui o situado tinha samstrica, në mënyrë që të paralelojmë prekjen e fëmijëve, prekjen e nxënësve, prekjen e shkollave, të studentëve, të universiteteve, dhe përgjithsisht sistemin arsimor si investim kombëtar, shoqëror, kulturor dhe afatgjatë. Është shumë tunduese shifra, por njëherëshmë duket shumë egzageruar që në edhe 9% e nxënësve janë përfshirë në komunikimin online. Është pak e vështirë që mund ta besoj që 3500 fëmijë në tërë Shqipërinë nuk e kanë pasur këtë akses. Këtë arsye, Ministria duhet të krijojë mundësi për të kompensuar një urit tek nxënësit që nuk i kanë marrë të plota, aq më pak tek ata që si kanë marrë fare. Dhe më e rëndësishmja, duhet të bëjmë kujdes për të verifikuar nevojat e nxënësve për mjaft shprehi, të cilat krijohen vetëm nga prezenca dhe nga kontakti në klasë dhe që nuk mund të transmetohen në mënyrë virtuale. Vetëm kështu do të kompensojmë mangësitë e natyrshme të mësimit virtual dhe të garantojmë një mbështetje funksionale dhe produktive për fëmijët, për familjet e varfëra dhe me nevojat e veçanta. Sigurisht deri para 1 qershorit, besoj që bashkohet gjithë për të mbrojtur fëmijët paraprakisht